Dua përshëndetje. Jemi shumë të lumtur që ju kemi sot këtu në këtë ditë kaq të rëndësishme. Unë jam Krisa Caushi dhe ju flas nga gazeta Panorama. Tani un kam dy pyetje për Duan dhe një për Zotin Veliej. Okay, Dua, pyetja parë është, duke qenë se ju keni shumë miq dhe janë të famshëm, janë të njohur botërisht, cilat janë pyetjet që u bëjnë rreth Shqipërisë dhe si zgjidhni ju ta përfaqësoni ose ta tregoni vendin ton? Mendoj që është ai detaj që për neve është shumë e rëndësishme, për atë arsye bëjmë festivalin. Që me mujtë njerës me ardhë me pa, mi au ndryshu mendimin. Ka fillu festivalin në Prishtin, ajo është për me ndryshu krejt stigmen për rreth luftës, edhe ajde mendimin që e ka njerës për Prishtinën. Edhe mi u ka alzu që shë është, që shë janë njerës, që shë të presin, që shë, ajde e kena në një kulturë shumë mikpritëse. Edhe që ajo është sa një parë që kom qef mi u ka alzu njerësve, që se të vjeni të na, keni mundi thu se jeni pjesë e familjes, edhe që ashtot mendoj që jena ndaqë në Kosovë, janë në Shqipni, veç që ashtot jena, si njerës. Kështë që se cili njeri që vjen edhe ka eksperiencën e vendit ton, dalin me qatë njëtin mendim. Kështë që që ajo është së pëti. Po i themi gjithë dhe që ha, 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 shumë. Se Dua ka sjellë shumë shokë sa herë, gjithë po i mësojmë me hongër mirë. Po, kanë hongër shumë, kanë mu rotullu dhe dhe pyetja dytë është, duke qenë se ju tani morët dhe pashaportën shqiptare, a do t'i duhet Dua se dhe një partner shqiptar për t'u kompletuar tani? O, motër, ka ja kenis që thash, jo, s'potit, s'kom përgjigje. Me gjitha të, mund të të prezentoj me halat këtu edhe mund të keni një bisen rrasë.